Rrugën që bërin nga zyra e tij për në objektin e prokurorisë speciale, zëvendës ministri i mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës Hysan Durmishi nuk e pati të gjatë. Durmishi për rreth 3 ore u mor në pyetje nga ana e prokurorisë në cilësinë të dyshuarit. Shkaku që e kishte sjellë atë në këtë institucion ishte në shkrimi kontratës për rrugën Prishtinë-Podujev. Sot ju përgjigja ftesës prokurorisë speciale isha i ftuar në cilësinë të dyshuarit për rastin e projektit të ndërtimit të rrugës Prishtinë-Podujev. Kryesisht kjo është fazë fillestare dhe pyetjet e prokurorit ishin pyetje sqaruese, të cilat unë i sqarova pothuajse të gjitha pyetjet të cilat i kishte prokurori për ta dëshmuar se procesi i për rrugën Prishtinë-Podujev ka qenë një proces i rregullt. Edhe njëherë, Durmishi pretendoi se lidhen me dyshimet e ngritura nga një prej operatorëve ekonomik, por tha se ka dëshmi të mjaftueshme që dëshmojnë pastërtinë e tij. Po kryesisht bëhet fjalë për një kallëzim penal që ka bën një operator ekonomik ankues në kohën kur janë nënshkruar këto kontrata, e cila është totalisht e pabazuar, ka vendime edhe të OSHP-s për këtë çështje dhe dokumente të cilat janë publike dhe që dëshmojnë pastërtinë tonë në gjithë këtë proces. Durmishi nuk është antari vetëm i qeverisë Kurtit D që është intervistuar në cilësinë të dyshuarit nga Prokuroria Speciale, ku më parë në aferën e rezervave, në cilësinë të dyshuarës është intervistuar edhe ministra Rozeta Hajdari.